أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد Allahu Azza wa Jalla falenderojm, kurse salavatet dhe selamet Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ja dërgojm. Të nderuar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vazhdojmë me shpjegimin e jetës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ku sot përmendimi përfundimin e fletaresteve që jep Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në Mekke kur çliron Mekë. Përmendëm shumicën prej tyre, dhe tregum se çfarë ndodhi me gjithë ato njerëz, dhe sot përmendëm një pjesë që kanë mbetë emrat e tyre të përmendur në rangun apo në listën e njerëzve për cilët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam shpalli fletarest. Në mesin e tyre është edhe Khatal, i njohur në Mekke për krimet e tij, për të keqen e tij që e bëri, derisa njëri nga sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam erdhi dhe i tregoi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, tha: "Ja Rasulullah, ky Khatli apo Khatale e ka bën një hile, ka shku dhe është më shef në mbulesën e Qabës që me shpëtu nga fletaresti ytë." Tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sikur pa thonë në fillim, emrat e disa kriminalëve që pa të mbot gjenocide në Mekë dhe në lindjen e mesme në atë kohë, tha edhe nëse i gjeni po të njëjtit të fshehur në pëlhurën e Qabës, t'i vritni. Dhe i tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, tha vriteni, mos ja falni. Në vjen përmendme personin tjetër, Meqis ibn Sababe, i cili u vrap nga një sahabi, Numejlet ibn Abdallah. Numejle kur e dinte faktin se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka shpall të kërkum këtë njeri, në momentin e parë që e gjejte, e vraha. Dhe arsye ishte se ky, po i njëjti, e pa të pranu Islamin, pa të shku pa të bëj hijret në Medinë. Pasi që pa të bëj hijret në Medinë, e pa të vraha një musliman në Medinë, pasi që kryeti vrasën në Medinë, u kthy në Mekke dhe u bë jo besimtar. Dhe sahabiu i parë, Sababeja, që me të parën kur e pa në rrugë dhe dinte që emri i tij është në mesin e njerëzve të kërkuar, e vrau. Personin e vim që përmendme është Harithi. Harithi është një jo besimtar, i cili kishte pasbo shumë dame, madje edhe disa herë kishte tentu në Mekë me vrau Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe Harithin e vrau Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Personi tjetër në vjem që përmendme është Habbar ibn al-Aswad. Habbar ibn al-Aswad është personi i cili në kohën e Mekës, kur Mekelit ishin të fortë, Zejnebën radhiyallahu anhu gjatë hijretit të saj, bien e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse Habari e dinte se Zejnebja është me havale, e shtiu Zejnebën dhe përplasi për një gur që ishte shkak dhe sebeb kjo përplasje që Zejnebja radhiyallahu anha të aborton, të humb fëmijën e saj. Megjithatë, ky kur e pranoi Islamin dhe u pendu nga e kaluara e tij, u la i lirë të jeton në Mekë dhe vazhdoi të jeton deri në vdekjen e tij si besimtar dhe i lirë në brendi të Mekës. Dhe përmendmi këto edhe dy këngëtarët, valltarët, që në kohë vallëzonin dhe i joshnin meshkujt, i merrnin me të mirë dhe bënin gjëra të liga të pastërta,
dhe i nxitnin meshkull këto dy valltare për të vrarë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i përmendi edhe emrat të këtyre dy kriminaleve që njërin e kapën dhe e vranë, kurse e dyta e pranoi Islamin dhe u pendu, dhe askush nga muslimant nuk e pengoi asnjëherë në jetën e saj. Subhanallah, shpallja e flet arresteve edhe pse ishte me një fjalë për të gjithë, me një status për të gjithë, për secili e pat trajtimin e vet. Ai që u pendu, ai që kërkoi falje, ai që atë që dikush e mori nën besën e tij, nën mbrojtjen e tij, kishte një trajtim ndryshe, përpos se ato kriminal që me krimin e tyre krenoheshin dhe donin të vazhdonin ashtu të lirë në një shoqëri që me shtirimin e Mekës ndryshoi në Mekë. Në mesin i përmend këto Ibn Hajeri, thot dhe në mesin e njerëzve të cilët u vran apo u falën apo amnestun, më mirë thonë, ishën edhe Harith ibn Talal, të cilën e vra Aliu radiallahu anhu, dhe Ka'b ibn Zuhair, nga kriminalet e Mekës që u ekzekutu. Ka'b ibn Zuhairi, realisht tregimi i tij, edhe pse ishte një njeri me të kalume të keqe, është një tregim i mrekullueshëm që është më i gjon, nuk të përmendi këto, por Ka'b ibn Zuhairi e pranon Islamin, pendohet dhe mundohet me të mirat që i bën dhe me lavdatat që ja bën Muhamedit sallallahu alaihi wasallam t'ia kompenzon të keqen dhe dëmin që ja kishte bën të kalumën Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Shiveni, shumë është me rëndësi njeriu të kupton se gabon. Dhe shumë është me rëndësi me kuptu se e keqja lahet me të mirë. Dhe se gjunohet lahen me sevape. Dhe se cili prej këtyre dallon në trajtën e tij dhe në sjelljen e tij, që ky sahabi radiallahu anhu, Ka'b ibn Zubairi radiallahu anhu, është mundu në të ardhmen që me lëvdatat e tija dhe me kontributin e tij intelektual të e bën një farë shpagimi për të kalumën e tij të keqe që ka pas në raport me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët në përgjithësi. Në mesin e njerëzve që e pranojnë Islamin është edhe Vahshiu. Vahshiu është ai i cili e vrau Hamzën radhiyallahu anhu. Subhanallah. Miqën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe në mesin e njerëzve që e pranun Islamin dhe nuk ju hakmor askush asaj, ishte edhe pikërisht Hindi. Hindi është gruaja e cila e pagujti Vahshiun me parë që me vra Hamzën radhiyallahu anhu. Hindi është gruaja e Abu Sufjanit. Dhe Hindi është nona e Muavijas radhiyallahu anhu, që shpesh nuk e përmendin dietarët, që dikush mos ta keq përdore këtë ndodhi kundra Muavijas radhiyallahu anhu, apo Zot na ruaj të merr guximin të flet ndonjë fjalë të keqe për Muavijen radhiyallahu anhu, për gabimin që e ka bën nana e tij. Por realiteti historik është se Hindi është nana e Muavijes radhiyallahu anhu. Muavija radhiyallahu anhu është njëri nga sahabët e përgëzuar nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me xhennet. Dhe është sahabiu të cilët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ja la emanet grumbullimin e Kur'anit. Nuk është punë e vogël. As shumë që e ka besu këtë njeri dhe që e ka dash Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe të dini një gjë, kur të ndëgjoni dikant që fol keq për Muavijen radhiyallahu anhu, ta dini se është ose shia ose është dervish. Se veç këto dy tajfet flasin keq kundra Muavijes radhiyallahu anhu. Dhe mundohet me gjetë behane
për gabimin që e ka bën të kalumën nona e vet. Nona e vet e ka bën gabimin, por Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ajo erdhi para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe dëshmoi shahadetin. U pendu. Fundja, një gabimi një none që e ka bën të kalumën, as pak nuk mundet të i cenon vlerat dhe faziletet që i ka një shok i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe t'jeni të vetëdijshëm xhamati dashur, kështu shiqara e tha, një njeri që vjen dhe flet keq për Muavien radhiyallahu anhu, ose është shia, ose është dervish. Që shiat edhe dervisht janë do të thotë zakonisht një brum, pak më i koraf, pak më i thatë, pak më taza, me një brum janë. E të kemi kujdes kur flasmi për shokët dhe sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pa përjashtim për secilin nga ato, na gjithë një themi radhiyallahu anhu. E shifni edhe për këto sahabë që ka pas fletarest, në momentin që e kam pranu islamin, asgjë për ato nuk ka fol. Askush për ato asgjë nuk ka thonë. Këti të voglit i duket alo Ramazan, sa në Ramazan që atere, subhanallah me emocionoj kër unë gjate, a në Ramazan që atere nga në delësi. Subhanallah. Allah ne pranov gjithve Ramazanin, e lutit e gjitha punë të mira. Dhe hindje pranon islamin para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është fakt dhe realitet historik se hindit nuk i flet dhe nuk e shikon. Pse ishte pa mos i prekt për gabimin që e pat bo hindi radhiyallahu anha në të kalumën e saj, por hindi jetoj si muslimane dhe vdiq si muslimane, ju fal xhenazja, ju la xhenazja dhe u varos në varrezat e muslimanëve. Edhe hindit ju fal dhe vazhdoj me jetu në Mekë së bashku me gjithë muslimanët tjerë. Dhe kështu plotësohen 8 burra dhe 6 gra, të cilat kanë pas fletarest nga gjuha e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra 14 persona që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur e çliroi Mekën tha këto janë të kërkuar. Të gjalla se të vdekun të misjellni. Në mesin e njerëzve përmendmi sot tregimin e pranimit të islamit të Safuanit radhiyallahu anhu dhe si e pranoi islamin Fadal ibn Umair. Fadal ibn Umair është nga sahabët azgana trima. Ishte mushrik në Mekë. Emri i tij nuk ishte në mesin e njerëzve të kërkuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte duke bërë tavaf. Dhe Fadal ibn Umair hyni në tavaf i përgatitur fizikisht dhe psikikisht me vra Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Shifu ka shliru më Mekja. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka një tavaf me bo. Ky person nuk kërkohet nga ushtria islame. Dhe ky hyn në tavaf, kur i afrohet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam Fadales, thot o Fadale, e di që ke ardhur me mvra. Subhanallah, vjen Gjibrili alayhis salam i tregon Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se Fadale është i afruar për ta vrarë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur e sheh Fadalen që është i ardhur, kur i afrohet, Fadale ka qenë azgan, trim ka qenë me të vërtetë. I thot o Fadale, e di se i përgatit dhe i nis me mvra. Atëre Fadale në tavaf thot çati ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Pse? Se Fadalja as me vetveten s'ka fol për këtë punë që ka dashur me e bë. As me vetveten s'ka fol se do ta vrasë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E ka bën jetë, ka marrë shpatën, është nis, as kujt prej njerëzve si ka kallëzu, e ka ditë se mi pas kallëzu dikuj prej njerëzve ndoshta shkon i tregon Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Me pasfol me vetveten ndoshta i kishin dëgjuar dikush. Ama ki as kujt si tregoj, as me vetveten nuk foli. Kurse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam po e din, e kuptoi se me të vërtetë ky njeri është pejgamberi i Allahut,
i ndihmuar prej Allahut te bareke ve taala mbi 7 kaqej dhe Fadhale radhiyallahu anhu e pranon Islamin dhe bëhet musliman. Kurse për Islamin e Safanit do të flasim inshallah në xhamon e ardhshme. E kulu ma tasmaun walhamdulillahi rabbil alamin.